Përshëndetje dhe mirë se erdhët miq të oferta e ditës, mirë se u ritakuam tashmë këtu në ekranin e Premium Channel për një ofertë interesante, pikërisht në një prej destinacioneve më të mirë tonë, që është Sharm el Sheik në Egjipt, edhe në një prej resorteve që ne i njohim tashmë, dhe është pikërisht Sunrise Diamond Beach Resort, një resort me 5 yje që nën konceptin all inclusive vjen për ofertën e ditës së sotme në një vlerë fantastike nga 720 euro në vlerën prej 669 euro që është çmimi i reduktuar të cilin ju e përfitoni vetëm anë të një telefonate në numrin e afishuar në pjesën e poshtme të ekranit 069 70 13 13 1 apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjensin tuaj të preferuar VAS member. Duhet mos harruar që datat e nisjes janë në dy opsione, ose në 7 shtator ose në 14 shtator. Pra, për secilin prej jush për të shijuar 7 ditë pushimesh do keni mundësi edhe për të shijuar pushimet tuaja në 7 shtator apo 14 shtator, në të cilat data ju përshtaten më mirë gjithë secilit prej jush për të përfituar këto pushime all inclusive në Sunrise Diamond Beach. Një resort i vendosur pikërisht në zonën e Sharm el Sheik, fare pranë pikave më të rëndësishme të cilat ju do të keni mundësi t'i aksesoni, pra është vetëm 20 km nga aeroporti ndërkombëtar i Sharm el Sheik, pra vetëm 20 minuta diçka, dhe gjithashtu po njësoj 20 km edhe nga qendra e qytetit të Sharm el Sheik. Pra do të keni mundësinë edhe për të vizituar ato tregjet e famshme apo edhe pjesën kulturore të këtij qyteti, e cila padyshim nuk i mungon, edhe i bashkangjitet më së miri edhe pjesës natyrore. Pra më të bukurës së natyrës, por gjithashtu edhe pjesa më e bukur dhe e veçantë e kulturës, padyshim që është një plus i madh në momentin që ju për të pushuar edhe për të shijuar pushimet tuaja atje. Kemi të bëjmë me një resort i cili është i vendosur në vit të parë me detin, edhe është deti kuq, deti që ka natyrën koralore, është një natyrë fantastike e cila ju jep mundësinë dhe akses për të shijuar edhe aktivitete të ndryshme ujore, siç mund të përmendim scuba diving, snorkeling apo udhëtimet me kanoe dhe sporte të ndryshme si windsurfing, të cilat nëpërmjet stafeve me instruktorët e kualifikuar do t'ju japin mundësinë për një eksperiencë të veçantë dhe eksperiencë ndryshe. Por Sunrise Diamond Beach nuk mbetet vetëm këtu, sepse është pjesë e rjetit të hoteleve Sunrise, që në të gjithë zonën e detit të kuq janë hotelet me çmimet më shumë të akorduara nga një sër certifikimesh ndërkombëtare. Kështu që kemi të bëjmë me një hotel rankimi të cilit është tepër i lartë, pikërisht në zonën e detit të kuq, kështu që do të jetë një mundësi fantastike për të shijuar pushimet tuaja. Dhe do të jetë një mundësi e mirë padyshim, sepse është një hotel që është në vit të parë me detin, ju do të keni mundësinë edhe për të shijuar plazhin privat, por padyshim nuk do të mungojë as aksesi në pishinat që janë një numër i madh prej tyre, dhe gjithashtu të pajisura edhe në aquapark, për shijuar jo vetëm të vegjëlit tuaj, por gjithashtu edhe ju të rriturit, të cilët doni të nxirrni atë fëmijën që mund të jetë brenda edhe për 7 ditë në qendrimin tuaj në pushime atje, padyshim do të jetë një mundësi e mirë për ta shijuar. Por nuk mbetet vetëm me kaq, sepse përpos pjesës së arkëtimit që do të mund të gjeni në pishina, padyshim nuk do të mungojnë as grupet animatore, të cilat do të japin akoma edhe më shumë hare dhe gëzim. Do të jenë një sër klubesh të cilat do të bashkëpunojnë me fëmijët tuaj për të pasur ditë gëzueshme pas dite apo gjithashtu edhe para ditë, të cilat do të jenë me një sër aktivitetesh, dhe ku padyshim gjatë kohës që fëmijët tuaj argëtohen, ju do të keni mundësinë edhe për një sër aktivitetesh, ku mund të përmendim aktivitetet sportive, siç mund të jenë tenisi, voleybolli apo gjithashtu lojrat me shigjeta, lojrat në zonën e bilardos. Do të jetë një eksperiencë e veçantë edhe për sa i përket një sër aktiviteteve, të cilat ju do të keni mundësinë për të shijuar, dhe padyshim duke mos harruar edhe pjesën e mirëqenies, pra wellness quhet ndryshe, ku do të keni mundësinë edhe për të bërë yoga apo aerobin në ujë, dhe gjithashtu nuk do të mungojë as spa-ja, ku me një sër trajtimesh si masazhi apo gjithashtu banjoja turke edhe refleksologji të ndryshme në pjesët e trupit. Pra një sër teknikash masazhi do t'ju japin mundësinë për të shtendosur çdo muskul edhe për të qenë sa më të qetë dhe për ta shijuar maksimalisht pushimet tuaja. Por mbas gjitha këtyre që u thash, pra edhe për pjesën e të qetësuarit, të shtendosurit, të mbajturit trupit në formë, padyshim që duhet të mëkatojmë edhe pak edhe të shijojmë pjesën e ushqimeve. Janë një sër restorantesh, restorantet të cilat janë në konceptin bufe, pra restorantet kryesore dhe padyshim edhe restorantet a la carte. Nëse flasim për restorantet a la carte, janë dy prej tyre, ku mund të përmendim restorantin egjiptian, pra që sjell akoma edhe më shumë një aromë nga kultura vendase, dhe gjithashtu edhe restorantin italian. Kush nuk do ta preferonte kuzhinën italiane, kështu që të dyja këto janë ndërthurur mjaft mirë në Sunrise Diamond Beach, resortin të cilin e kemi sot në ofertë e ditës, dhe së bashku gjithashtu edhe me një numër të konsiderueshëm baresh që ndodhen në këtë resort,
resort do t'ju bëjmë pushimet tuaja të paharrueshme. Duke mos haruar që baret janë të vendosura gjithashtu edhe në pjesët e brendshme, pra të faciliteteve të brendshme të resortit, mund të konsumoni një pije edhe gjatë momentit që jeni pranë spas, por gjithashtu do të keni mundësinë edhe në momentin që do të jeni në ambientet e përbashkëta ku mund përmendim hollet, terracat apo gjithashtu edhe pranë plazhit ose edhe buz pishinës. Do të jetë një eksperiencë e bukur, e cila vjen tek ju për vetëm 669 €. Por për më shumë, unë do t'ju lënë në shoqërinë e insertit dhe ne do të rikthehemi përsëri në studio së bashku. Me kopshte të bukura dhe një plazh privat, Sunrise Diamond Beach Resort ju ofron të gjitha elementet e nevojshme për një paket pushimesh të paharrueshme. Afërsia e tij me qendrën simpatike të Sharm el Sheik është një përfitim shtesë goxha i vlefshëm. Shpërtheni në aventura me familjen tuaj në aquaparkun spektakolar të resortit, ose e thjesht, relaksohuni ndërsa shikoni se si dielli perëndon mbi qetësinë e detit të kuq. I vendosur në kodrën Om El Seid, ky resort ka plazhin e tij privat, ndërsa përfshin 4 restorante dhe 3 pishina. Në Sunrise Diamond Beach Resort, rehatia juaj dhe paqja e mendjes janë përparësia kyçore. Resorti ka një vendodhje tepër favorizuese, pasi i ndodhet vetëm 20 minuta larg aeroportit ndërkombëtar të Sharm el Sheik. I konceptuar në shtëpi tradicionale të bardha, ky kompleks i ka të gjitha. Dhëma të bollshme në dizajn bashkohor, restorante dhe bare të ndryshme, ambiente rekreative si fush volejbolli dhe pishina të hapura, si edhe një sër shërbimesh të veçanta duke përfshirë këtu kujdestarinë e fëmijëve dhe shërbimin e limuzinës. Hoteli është gjithë përfshirës dhe i hapur gjatë gjithë vitit. Ai vë në dispozicionin tuaj 438 dhoma, ku midis tyre janë edhe dhomat familjare, dhomat luksoze, dhomat e biznesit, dhomat hipoallergjike, madje edhe dhomat me krevate specifike mbi 2 metra për njerëzit e gjatë. Të gjitha dhomat në Sunrise Diamond Beach Resort janë me TV satelitor, një minibar dhe tualet privat. Çdo dhomë ka balkon me pamje nga deti i kuq ose nga zona e pishinës. Stafi, i cili komunikon në shumë gjuhë huaja, është në dispozicionin tuaj 24 orë në ditë. Muzika live, shfaqje me animator dhe jeta e natës me DJ janë vetëm disa nga aktivitetet argëtuese të mbrëmjes. Mysafirët mund të shijojnë një larmi ambientesh ngrënjeje duke përfshirë restorantin oriental të vendosur në plazh, restorantin italian apo edhe restorantin elegant indian. Ekzistojnë gjithashtu 12 bare që ofrojnë një zgjedhje të pikave relaksuese ku mund të shijoni një pije freskuese. Resorti ofron një qendër spa dhe fitnessi dhe një qendër ndërkombëtare zhytjeje ku mund të eksploroni shkëmbinjtë në Nujor dhe peshqit egzotik të detit të kuq. Nuk mungojnë as varietetet e gjëra të trajtimeve si manikyr, pedikyr, trajtimet e fytyrës apo edhe stilimi i flokëve. Sigurisht, pa harruar edhe saunën, jacuzzin, banjot turke dhe masazhet. Gjithçka ju duhet për një rigjenerim të plot të mendjes dhe trupit tuaj. Ditë relaksuese ju presin në ndjellin egjiptian dhe sporteve ujore emocionuese. Sunrise Diamond Beach Resort në Sharm el Sheik. Zgjedhja e duhur, fal Vast Tour Operator.
Rikthehemi kështu pas materialit që ndoqëm, akoma edhe më mirë njohëm Sunrise Diamond Beach, resortin e cili do t'ju mirëpres në datën 7 apo 14 shtator në një vlerë nga 720 euro në 669 euro. Jeni vetëm një telefonat larg për të bërë rezervimin tuaj në numrin 069 70 13 13 1, apo gjithashtu edhe duke kontaktuar me agjencin tuaj të preferuar VAS member, në cilat edhe këto dy forma kontakti padyshim ju japin mundësinë për të aksesuar informacione të tjera të cilat do të keni nevojë për t'i marrë, sepse gjithsesi për jush mund të ketë pasur edhe pikë pyetje në momentin që kanë ndjekur materialin prezantues apo ato çka ne kemi thënë pikërisht për këtë resort. Një resort me pesë yje, pjesë e grupit të resorteve Sunrise, që është një garanci akoma edhe më e madhe kur kemi të bëjmë me cilësinë e shërbimit apo komfortin apo argëtimin, gjithçka që do të mund të gjeni brenda një resorti për 7 ditët tuaja të qëndrimit atje, ku çdo gjë është e përfshirë në një vlerë të konsiderueshme. Pra, një vlerë dhe një zbritje e konsiderueshme që vjen tek ju në çmimin prej 669 euro. Kjo ishte gjithçka për ofertën për sot. Ne do të rishihemi përsëri së bashku, si gjithmonë këtu në Oferta e Ditës, me të tjera oferta. Mirupafshim.